Por në Shqipëri ashtu quajtur i ligji i dosjeve vazhdon të jetë në qendër të vëmendjes. Trojka e Bashkimit Evropian pati një tjetër takim sot me kryeministrin Sali Berisha. Kjo çështje do të jetë objekt edhe emisioni të dy raporterëve të Këshillit të Evropës, të cilët mbritën sot në Tiranë. Edhe ministrja e jashtme e Greqisë Dora Bakojani, vendit cilës ka presidencën e radhës OSBE-s, tha gjatë vizitës së saj në Shqipëri se i ka parashtruar autoriteteve shqetësimin për këtë ligj dhe se ka dhe se zbatimi i tij do të ndiqet nga afër. Zonja Bakojani tha se me gjithë përparimet e shënuara në Shqipëri gjatë 18 viteve të fundit, vendi ka ende shumë sfida përpara, duke nënvizuar reformën në gjyqësor dhe procesin zgjedhor, të cilat ajo duhet të përmbushin standardet e OSBE-s. Nga Tirana sjellosi korrespondenti Arman Mero. Ditë më parë në Washington, çështja e ligjit të dosjeve zuri një pjesë të mirë të bisedës mes kryeministrit Sali Berisha dhe sekretares amerikane të shtetit Hillary Clinton. Sot trojka e Bashkimit Evropian, e cila 10 ditë më parë takoi zëvendës kryeministrin Gens Polo, duke shprehur shqetësim si për përmbajtjen ashtu dhe procedurën e ligjit të dosjeve, takoi gjatë paraditës sërish për këtë problem kryeministrin Sali Berisha. Një takim ku sipas burimeve të dyja palët kanë mbajtur të njëjtin qendrim. Trojka, e cila ka rishprehur pozicionin e saj kritik dhe kryeministri që ka përsëritur se do të zbatohen të gjitha procedurat e një shteti ligjor. Ai megjithatë mësoi të shprehur edhe lidhur me gjykatën kushtetuese ku ndodhen të depozituara tre ankesa kundër ligjit. Kryeministri është përmbajtur linjës se për shkak të konfliktit të interesit, kjo gjykatë sipas tij nuk mund të japë një vendim për çështjen. Në takim zoti Berisha ka kërkuar që ekspertë çek të mund të vinë pranë qeverisë për ta ndihmuar atë në zbatimin e ligjit. Por ky problem nuk mbyllet vetëm me këtë takim, ai do të jetë në qendër të misionit të dy raporterëve të Këshillit të Evropës, të cilët mbritën sot pasdite në Tiranë. Në mes të janarit, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Evropës Terry Davis u shpreh se ligji shqiptar i dosjeve nuk përmbushte sipas tij kriteret e standardeve të Këshillit. Të dy raporterët, të cilët do takojnë autoritetet më të larta të vendit dhe përfaqësuesit politik, do të diskutojnë gjithashtu edhe për çështjen e zgjedhjeve dhe do të prekin sipas burimeve nga Këshilli i Evropës edhe problemin e lindur me ndryshimin e kreut të delegacionit shqiptar në Asamblenë e Strasburgut. Po për çështjen e dosjeve u shpreh sot dhe ministri i jashtëm i Greqisë Dora Bakojani, e cila ndodhet për vizitë në cilësinë e kryetares së radhës së OSBE-s, organizatë e cila gjithashtu ka shprehur vërejtje serioze për ligjin. We have put forward our concerns. Ne kemi parashtruar shqetësimin ton, kemi diskutuar me qeverinë shqiptare dhe do të ndjekim nga shumë afër zbatimin e këtij ligji. Ministri i jashtëm i Greqisë tha gjatë takimeve me autoritetet shqiptare se Shqipëria ka bërë një progres të prekshëm gjatë këtyre 18 viteve, por përpara shtrohen ende shumë sfida. Reforma në gjyqësor dhe procesi zgjedhor duhet të përmbushin standardet e OSBE-s, saktësoi ajo, duke e theksuar gjatë bisedimeve në Tiranë dhe nevojën për të forcuar më tej mbrojtjen e të drejtave të njeriut, shtetin e së drejtës dhe luftën kundër korrupsionit. OSBE dhe zyra e saj ODIHR janë institucionet të cilat praktikisht japin vlerësimin përcaktues mbi cilësinë e zgjedhjeve. Ministri i jashtëm shqiptar Lulzim Basha deklaroi se Shqipëria ka kërkuar që të ketë një numër të madh dëshguesish për të ndjekur zgjedhjet e 28 qershorit të ardhshëm. Mbajtja e zgjedhjeve të lira, të hapura dhe transparente është vullneti i qeverisë shqiptare dhe në këtë kuadër rikonfirmova angazhimin e qeverisë për të pritur misionin vëzhgues më të madh që ka monitoruar ndonjëherë zgjedhjet në Shqipëri. Për këtë qëllim qeveria shqiptare ka ftuar ODIHR dhe të gjithë shtetet anëtare të OSBE-s që të dërgojnë vëzhgues në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Ministri Basha përsëriti dhe njëherë synimin e Shqipërisë që pas 3 vjetësh të marrë kryesimin e OSBE-s, duke kërkuar mbështetjen e Greqisë në mënyrë që vendimi të merret në ministerialin e Athinës në 10 orë të këtij viti. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.